Ti mi tregove pa gjerim, po të të pyes edhe njerë, qëfar vëndi jemi këtu? Tu jemi në kantinë bare, tu ishe dyrel në tonë, i videve 28-29 për nga italianë, e që i kantinë perfekte për kushtet... Nga italianë atë është bërë, së është ka dërmë të neri? Se ka bërë për jeron, se ka bërë italianë. Këtë temperaturën që ndjejë unë këtu që është ka që freskët, është naturale? Kjo është naturale, gjithmonë. E në tokës? Në tokës, gjithmonë. E ka që të mund këtë temperaturë dimër dhe arë, në shumë vetëm e 5 gradë, si mbas tina. Po këto? To janë bote që vetëm dhe arë rëgë Italia, 6 më e parë, shërbej për ruaj dhe për fermentimin e verës, jesu e si shumë për të mund që për drurë, apo inox, apo rezinë. Kesh dhe që me ndo apunon që më ndryshë, e shikë me i qëtë, relaxon që më të për verën edhe nga ana e taninëve dhe nga ana e ndjesisë alkoholit. Tani çfarë procesi është duke ndodhur këtu? Ti po punon, unë të kapa në punë sipër, prandaj edhe s'dia. Ne jemi duke bërë verën e bardhë, e se vetëm e bardhë që bëjmë se bardhat e tjera ne i bëjmë me fermentim e lëkura, që i quajmë orange wine në përgjithësi. Tani po bëjmë rrushën e bardhë, verën e bardhë. Verën e bardhë hidhet direkt pas shtypjes e kjo makinerie, hidhet direkt në pres, pas presës ka bëjmë direkt aty. Ne punë, shkojnë direkt aty i fermentimit dhe bëti shumë të sejtë atje, kushtu bëjmë. Shkojnë direkt atje? Atje du të fermentojnë, dhe bëjmë fermentimit të temperaturë të gjarë të kontroluar, për të kontroluar naturalisht, asë jetë kontroluar nga mua, se ne nuk i kontrolujem temperaturë. Po falë, po ju e keni mbaruar vjelin në të bardhe? Ne se mbaruar vjelin në të bardhe. Dhe pasaj të onë? Pasaj të onë të kushtet nëra. Ku? Ku do vilne? Ne kemi për të vjel, mendoj se i pari që duhet vjeli më zhloshi, pasaj duhet filloj me nërlot. Kemi kabelodin, kemi dhe dy parcelat e shirao, edhe një sheshtë të bardë, një parcel sheshtë të bardë që duhet bëjmë oranguan që duhet jetë shumë i vjelë. Edhe sheshtë në zimës. Mund të më thërisë në një prej vjeli dhe kam shumë qëpë të jemë? Pa tjetër një eftuar dire. Si u gjendë të ju në këte histori? Normalisht më kam punuar në Itali, në të lojë profesioni dhe më pëlqeu si profesion, arrita të merja një eksperiencë gogja të mirë në Itali, që që mendova basi qa vite sa këtuar atë bërë në Itali, gati 10 vjeqarë, temi bo me emigrimi, që që u thema në Shqipëri. Sa vite në Shqipëri? Ne më jam tërë tiku dhe 2007, që që jam brezi dy emigracionet. Dhe ke bërë këte kantinë, dhe përveç kantinës, unë kam dëgjuar fjalë shumë të mira për restorantin. Mendojmë që bëjmë diçka goxha të mirë. Normalisht duhet ta zhvillojmë akoma çik më tepër për restorantin, me menu çik më tradicional, gjithmonë e kam thënë. Po ama është apo po. Merresh vetëm me restorantin? Jo, me restorantin merret vllai im, merrem unë. Edhe ai kthyr? Edhe ai kthyr në Itali. Bëni Fiorentin pa parë, më kam thënë për vllai. Efi mund duhemi tani. Atëre do duhet ta zironim intervistën kur të vijat e Bjelia. Sot po e lëm me kash te ky tunel i italianëve 1929. Po pse e kanë bër italianët 1929, s'e kuptoj. Atëre thuhet se këtu kalonte një tren i vogël i minierave nga Ponte Javor në Rumë dhe suportonte me Javor gjithë rrugën që është mbi këtë kodrën këtu që quhet akoma rruga italiane që lidh te Florën me Fierin. Dhe aty rrugë i Javor, po rruga ku kalojmë ne tani ka qenë kënet, kështu që nuk ishte e përdorshme atë. Atje në fund? Atje në fund është, ju thoshit komunikonte, më thënë ishte tunel komunikus. Ne ndrova se mund të komunikon ka dhe nuk ka rënë tunelin, që që aty është një dhe nuk ka rënë. Ka vetëm rëpirë. Dhe ti e ke marrë të gjithin këtë dhe ke bërë kantinën Balaj, më të dëgjuarën që unë kam. Më thënë, unë prej kohësh mbure me kantinën tënde. Nuk kam qënë dhe kjo është fatkesia, po verën e kam provuar. Më kam pëlqyer shumë dhe etiketa, tani se unë merrem shumë me etikën, estetikën më shumë se sa me shijen. Më kam pëlqyer shumë etiketa. Si i ke bërë aq të bukur? Etiketat, një pjesë e etiketave e ka bërë djalin, Baljani. Normalisht, ka që këdorë për pikturë dhe unë duhet të kisha disa etiketa originale që të kishin dhe lidhje me mua, nuk duhet të bëhe etiketa klishe. Që që më përqenë sa piktura që i ka bërë dhe i kam përdorë si etiketa. Shumë mirë. Edhe dy etiketa janë të bëjë tim. Pasaj kam edhe unë dy etiketa që kam bërë mua dhe ti, ashtë më klejuat. Të tjera ti kam bërë ata. Unë të provoj këtë të kuqen sot, që është? Po, kjo është i rao, do t'i bëjë etiketën pasaj. E pra, do t'a shumë me etiketë.